teleshikues, do t'jemi së bashku në këtë edicion Lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Hije të rënda skandali mbi koncesionin e laboratorëve të spitaleve. Korporata financiare IFC deklaron se një nga kompanitë fituese të koncesionit ka probleme me integritetin, çka bën qeverinë që të hezitonte për nënshkrimin e kontratës. Kur pritej anullimi i koncesionit, kontrata u nënshkrua nga Ministria e Shëndetësisë dhe pret miratimin nga qeveria. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadori Soreka, ishte sot në zyrën e Bashkës dhe pasi doli prej andej, tha se nuk priste dhunë në protestën e nesërme të opozitës. Në zyrën e Bashkës, sot ishte edhe ambasadorja gjermane në Tiranë. Demokratët mbledhin sot forumet për të djegur mandatet. Presidenti Ilir Meta është shprehur kundër djegjes së mandateve të opozitës. Duke folur për Deutsche Wellen, kreu i shtetit deklaroi se veprimet ekstreme nuk i shërbejnë demokracisë. Në lidhje me protestat, Meta i quan të turpshme provokimet për çdo lloj arsye. Ai thotë që opozita të bëjë një hap prapa, ndërsa qeveria duhet të bëjë dy. Gjykata administrative e la në fuqi vendimin e autoritetit të konkurrencës që dënon me $420.000 gjob kompaninë ECMA Albania, e cila ka vendosur monopolin mbi tregun e fruta perimeve në Tiranë. Autoritetet tani duhet të sigurojnë hapjen e tregjeve të reja për të mos dëmtuar më konkurrencën. Njëjmë tani më gjërësisht, hije të rënda skandali mbi koncesionin e laboratorëve të spitaleve. Korporata financiare IFC deklaron se një nga kompani fituese të koncesionit ka probleme me integritetin, çka bën qeverinë që të hezitonte për nënshkrimin e kontratës. Kur pritej anullimi i koncesionit, kontrata u nënshkrua nga Ministria e Shëndetësisë dhe pret miratimin nga qeveria. Tenderi për koncesionin e laboratorëve u zhvillua në vitin 2017, por nënshkrimi i kontratës u shtyp për gati 2 vite dhe qeveria nuk ka dhënë asnjë shpjegim publikisht. Ky koncesion për 10 vite do të kushtoj €75 milionë. Koncesioni i laboratorëve spitalor vishet me hije të rënda skandali. Korporata financiare ndërkombëtare zbulon se një nga 3 kompanitë e konsorciumit që fitoi koncesionin €75 milionë kishte probleme integriteti dhe kjo ishte arsyeja sepse firmosja e kontratës u shtyp për gati 2 vjet. Pas rekomandimeve të IFC-s për të zgjidhur çështjet e integritetit të identifikuara tek një prej kompanive fituese, qeveria hezitoi të nënshkruante kontratën. Tenderi për koncesionin e laboratorëve u zhvillua në prill të vitit 2017 dhe fitues u shpall një konsorcium i përbërë nga 3 kompani, shqiptarja Labofarma, francezja Exalab dhe një kompani guackë regjistruar në Holland me emrin AB Laboratory Solutions. Top Channel pyeti zyrtarisht IFC-n se cila nga kompanitë u identifikua me probleme integriteti dhe për çfarë bëhej fjalë konkretisht, por korporata e cila është pjesë e grupit të Bankës Botërore vetëm konfirmoi skandalin duke mos pranuar të japë përgjigje të hollësishme. Gjatë procesit, IFC ngriti shqetësime për integritetin e një prej fituesve, të cilat u adresuan nga Ministria e Shëndetësisë. Roli këshillues i IFC-s për koncesionin laboratorëve ka përfunduar në dhjetor 2017. Për shkak të skandalit, për 2 vite rresht, Ministria e Shëndetësisë hezitoi të nënshkruante koncesionin e laboratorëve duke mos dhënë asnjë shpjegim publik. Madje deri në minutën e fundit, IFC dhe Banka Botërore prisnin që qeveria të anullonte koncesionin. Por 2 muaj më parë, Ogerta Manastirliu e ka firmosur kontratën dhe shumë shpejt pritet ta dërgojë për miratim në qeveri. Dhe vetë Ministria e Shëndetësisë nuk ka pranuar të prononcohet për këtë çështje, edhe pse është pyetur disa herë. Jo zyrtarisht Top Channel ka mësuar se bëhet fjalë për probleme pronësia, pra në kompanitë fituese të koncesionit rezulton të kenë pasur aksione njerëz me konflikt të drejt për drejt interesi, por heshtja e Ministrisë dhe e IFC-s hedhin forta dyshimi se pas koncesionit, që do u marrë qytetarëve shqiptar €75 milionë, qëndron një skandal korruptiv, ndoshta me përfshirje të drejt për drejt zyrtarësh të lartë. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadori Soreka, ishte sot në zyrën e Bashkës dhe pasi doli prej andej, tha se nuk priste dhunë në protestën e nesërme të opozitës. Në zyrën e Bashkës sot ishte edhe ambasadorja gjermane në Tiranë. Demokratët mbledhin sot forumet për të djegur mandatet. Ndjekim Elda Mengën. Vendimi për djegjen e mandateve të opozitës ka vënë në lëvizje ndërkombëtare, të cilët njëri pas tjetrit mbërritën në zyrën e kryetarit demokrat. Ambasadorja gjermane e më pas ambasadori i Bashkimit Evropian zhvilluan takime të ndara me liderët e opozitës, duke i kërkuar të rriqen nga ky akt ekstrem. Pas takimit me kryedemokratin, diplomati Soreka përsëriti apelin që protesta e së ejtës të mos jetë e dhunshme. It's always important to share
Ne kemi folur për situatën, unë flas me të gjithë. Është e rëndësishme të ndajmë qëndrimet për të cilat Bashkimi Evropian ka qenë shumë i qartë. I kemi shpjeguar drejtuesve të Partisë Demokratike pozicionin tonë. Është e rëndësishme që të flasim, mendoj se nesër është një ditë e rëndësishme dhe ne presim të mos ketë dhunë. Ne presim që proceset demokratike të vijojnë. Por, krahas apelit të ndërkombëtarëve, për opozitën nuk ka kthim pas. Këshilli Kombëtar pritet të vulosë djegjen e mandateve. Brenda së mërkurës pritet që në Selin Blu të firmosin lënien e mandateve 194 demokratë të listës së Partisë Demokratike, përfshirë këtu edhe 43 deputetët aktual. Ndërkohë, të njëjtën opozita pritet të dorëzojë mandatet në Kuvend dhe KQZ për t'u bashkuar qytetarëve në protestën para parlamentit. Presidenti Ilir Meta është shprehur kundër djegjes së mandateve të opozitës. Duke folur për Deutsche Wellen, kreu i shtetit deklaroi se veprimet ekstreme nuk i shërbejnë demokracisë. Në lidhje me protestat, Meta i quan të turpshme provokimet për çdo lloj arsye. Ai thotë që opozita të bëjë një hap prapa, ndërsa qeveria duhet të bëjë dy. Presidenti Ilir Meta në një intervistë për radion gjermane Deutsche Welle pozicionohet kundra propozimeve për djegjen e mandateve nga deputetët e opozitës. Vlerësoj se çdo veprim ekstrem nuk i shërben demokracisë, nuk i shërben forcimit të institucioneve dhe nuk i shërben njëkohësisht as integrimit evropian të vendit që është dëshira e çdo qytetari shqiptar. Megjithatë, kreu i shtetit përballë kësaj situate kërkon edhe një reflektim nga majoranca qeverisëse. Është shkoa që të kemi një hap mbrapa nga opozita, por mendoj që shkoa dhe të kemi dy hapa pas nga majoranca dhe nga qeveria dhe nga kryeministri, të cilët duhet të kuptojnë që në fund fare përgjegjësitë kryesore janë të tyre për qeverisjen e vendit. I pyetur për protestën e paralajmëruar të enjten nga opozita, presidenti Ilir Meta thot: Është e rëndësishme që çdo protestë të jetë paqësore dhe që ata të cilët i organizojnë të marrin të gjitha përgjegjësitë e tyre, ashtu sikurse është e tupshme që protestat provokohen për çdo lloj arsye, pasi në Shqipëri ka një pakënaqësi, ka një zemërim dhe është koha për jo për të instrumentalizuar këtë pakënaqësi dhe zemërim nga çdo palë, po për ta lexuar dhe për të reflektuar. Për shkallëzimin e protestave apo politika vendarse akoma më keq konfrontuese, sidomos jashtë institucioneve, është një zhvillim i padëshiruar, ka theksuar kreu i shtetit shqiptar. Prokurorët i përgjigjen në thirrjes për të kandiduar në strukturën hetimore kundër korrupsionit në nivele të larta, të quajtur SPAK. Sot për këtë institucion kanë paraqitur kandidimet disa prokurorë. Ne do të lidhemi tani me gazetaren tonë Anila Hoxha, e cila po ndjek procesin nga afër. Përshëndetje Anila. Cilët janë prokurorët që paraqiten sot kandidimet e tyre për në SPAK? Përshëndetje Monika, deri më tani kanë paraqitur kandidaturat e tyre dhe kanë shprehur vullnetin për të vëzhguar e për të përgjuar ata dhe familjarët e tyre, 23 prokurorë, të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e prokurorisë së posaçme SPAK. Vetëm për ditën e sotme kanë paraqitur kandidaturat 7 prokurorë, dhe ata janë mes tyre është Elisabeta Ajmeraj, që njihet si zonja e hekur të çështjeve të bujshme. Ajo ka hetuar çështjen e imamëve për luftarakët që dërgoheshin në Siri e po ashtu çështjen Shullazi, Ervis Martina po dhe çështjen Habila e Tahiri. Gjithashtu ka dorëzuar kandidaturën Altin Dumani, që njihet si prokurori i tragjedisë së 15 marsit, pra tragjedisë së Gërdecit, Enkelejda Milonai, Elida Çelami, Donika Prela, që është kryeprokurore e krimeve të rënda, Maksim Sota, prokuror në Vlorë, e gjithashtu dhe prokuroria Enkelejda Osmani. Të gjithë ata njihen si magjistratë, gjithashtu kanë qenë pjesë të njësive task force. Shumica e atyre që kanë dorëzuar deri më tani kandidaturat janë prokuror të krimeve të rënda, e gjithashtu dhe prokuror në shkallë të para të rretheve, po dhe në Tiranë. Anila, ku përfundojnë aplikimet dhe sa është numri i këtyre aplikantëve?
Aplikimi përfundon ditën e nesërme brenda orarit zyrtar. Kjo është data, pra dita e njëjtë është data e vendosur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë si afati i fundit. Kujtoj këtu se më herët Këshilli i Lartë i Prokurorisë kishte vendosur një afat më të hershëm që ishte data 7 shkurt, po për shkak të pragut të ulët dhe kandidaturave të pakta, ky afat u shtyp për ditën e nesërme. Siç thash, kanë paraqitur kandidaturat deri më tani 21 prokuror, mes tyre edhe prokuror të dosjeve të fuqishme sikurse Elisabeta Emeraj apo Altin Dumani, ndërsa pritet që orët në vazhdim, përsa ko janë momentet e fundit dhe afati fundit, pritet të jenë mjaft intensive dhe disa prokurorë të tjerë pritet të dorëzojnë kandidaturat e tyre, jo vetëm duke shprehur pëlqimin, por dhe duke përmbushur dhe duke plotësuar një formular në të cilin ata pranojnë të vëzhgohen së bashku me familjarët gjithçka, çdo veprim i tyre, llogaritë bankare, telefonata dhe çdo lëvizje tjetër financiare. Anila, të gjithë shqiptarët presin të shikojnë në burg politikanë dhe zyrtarë të lartë aktual apo edhe në qeveritë e kaluara, pra të shkojnë në burg për akte korruptive. Pyetja që kanë të gjithë në këto momente është se kur do të nisë ky proces? Atëherë Monika, ditën e nesërme siç e thash është afati i fundit. Mbasi mbyllet ky afat, mbasi dorëzohen kandidaturat, do të vendos Këshilli i Lartë i Prokurorisë se cilët do të jenë, do të rendisë të gjithë kandidaturat dhe do të vendosë se cilët do të jenë prokurorët të qenë prokurorët e SPAK-ut, prokurorisë e cila shpresohet të godas korrupsionin e të godas gjithashtu dhe krimin organizuar. Por më herët, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë ka parashikuar si afat të ngritjes institucionit të shumë shpresuar, ka parashikuar muajin qershor të këtij viti. Po derisa të vijë kjo datë, do duhet të ketë mjaft zhvillime të tjera. Siç e thash, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, mbasi të mbyllet afati, duhet të vendosë nëse do të mjaftohet me këto kandidatura apo do të rishpallë sërish një afat tjetër për të konsideruar se duhet të zgjedh mes atyre më të mirëve të cilët do të jenë prokurorët e fuqishëm që do të hetojnë korrupsionin dhe krimin organizuar. Sidoqoftë, deri më tani ne do të përmbahemi deklaratës së kreut të KLP-s Gent Ibrahimi, i cili publikisht ka thënë se muaji qershor do të jetë muaji i pritshmërive të mëdha për SPAK-un. Qershori do të ketë ngjarje të mëdha ndërkohë. Nesër do të mbahet protesta tjetër e opozitës, ajo pranë parlamentit, siç është lajmëruar nga vetë zoti Basha, nuk do të ketë më kuvent. Ndërsa nuk ka shumë detaje në fakt në lidhje me mënyrën se si kjo protestë do të organizohet. Mund të themi diçka në lidhje me masat e sigurisë për këtë protestë? Deri më tani nuk ka ende një version zyrtar për masat që Policia e Shtetit, Garda e Republikës po dhe forcat speciale kanë ndërmarrë së bashku për mbarvajtjen e protestës së nesërme. Unë do t'ju referohem burimeve jo zyrtare. Sikurse më thuhet në rrugë jo zyrtare, Policia e Shtetit ka kaluar para ditën e sotme në shërbim të përforcuar të ndryshe gatishmëri. Gjithashtu ka kaluar në shërbim të përforcuar edhe Garda e Republikës, si dhe forcat speciale. Ajo që dihet deri më tani është se do të ketë një bllokim të rrugës përballë parlamentit, do të vendoset një kordon jo vetëm përballë parlamentit, pra kordon me forca policore, po gjithashtu është vendosur të ketë një kordon policor edhe pranë kryeministrisë për të parë dhe për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste. Nga ana tjetër, Garda e Republikës ka lëshuar dhe ka nxjerrë një njoftim ku ju thotë të gjithë punonjësit do të jenë në parlament nesër, po edhe mediave që të pajisen me pajisje antigaz. Ajo që dihet tashmë është se gatishmëria e cila ka nisur do të thotë do të përfshijë më tej edhe kontrollin e rrugës që është përballë parlamentit, çka do të thotë se gjatë orëve të mbrëmjes, policia do të largojë çdo automjet të parkuar në afërsi të parlamentit. Dhe çka do të thotë më tej se tashmë kontrollet kanë nisur për mbarvajtjen e kësaj proteste, për të cilën nuk dihet ende se si do të jetë, nëse do të ketë tendenca të dhunshme apo jo. Ajo që dihet është se protesta e 16 shkurtit dërgoi 19 persona si të pandehur në gjykatë, mes tyre shumica e tyre ngelën me arrest me burg, ndërsa një pjesë u dërguan detyrim paraqitje ose arrest shtëpiak. Qartë. Anila, ti ndodhesh aktualisht pranë prokurorisë Tiranës, e cila po heton dhe abuzimin e tenderave të Ministria e Drejtësisë. Çfarë të rejash ka në këtë drejtim? Në fakt, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetime dhe ka në hetim 12 ish zyrtar të Ministrisë së Drejtësisë për shkelje të barazisë në tendra. Bëhet fjalë për 5 tendra për të cilat prokurorët e Tiranës dyshojnë se këto tendra janë dhënë në abuzim dhe në shkelje të ligjit. Gjatë ditës së sotme, prokurorët e kësaj çështje kishin dërguar ftesë për të paraqitur në prokurori ish ministrit të Drejtësisë Petrit Vasili. Ai duhet të paraqitej në Prokurorinë e Tiranës në orën 10 të paradites, por ndërkohë ish ministri i Drejtësisë Petrit Vasili e kishte kërkuar prokurorëve që ta shtynte paraqitjen
audienцën e tij para prokurorisë për në orën 14. Deri më tani ai nuk ka mbërritur ende për të pyetur nga prokurorët, ndërsa më herët gjatë ditës së dieshme ka qenë këtu në Prokurorinë e Tiranës një ish-ministër tjetër drejtësie, ishte Ylli Manjani, i cili është pyetur, i ftuar nga prokurorët, është pyetur sërish për mënyrën se si janë dhënë tendrat. Ylli Manjani ka thënë se sipas tij janë ndjekur të gjitha procedurat dhe ka grupe të saktuara të cilat vendosnin për tendrat. Prokuroria e Tiranës dyshon se dëmi i shkaktuar shtetit është të paktën 5 milion euro. Deri më tani shumica e të hetuarve janë në masa sigurie, kryesisht arrest shtëpiak, po dhe detyrim paraqitje. Në total janë në hetim 26 persona për këtë çështje për të cilën mendohet se shteti i shkaktuar një dëm financiar, jo vetëm në kuptimin e shumave monetare, por dhe për faktin se një burg në Fushkruj ka ngelur i pambuluar me kamera. Linja për ju, Monika. Anila Hoxha, të falenderoj për informacionet. Gjykata administrative e la në fuqi vendimin e autoritetit të konkurrencës që dënon me $420.000 gjob kompaninë Ekma Albania, e cila ka vendosur monopolin mbi tregun e fruta perimeve në Tiranë. Autoritetet tani duhet të sigurojnë hapjen e tregjeve të reja për të mos dëmtuar më konkurrencën. Ndjekim Donaldi Orgonin. Gjykata administrative shkallës së parë në Tiranë ka lënë në fuqi gjobën prej rreth 420.000 euro të autoritetit të konkurrencës për shoqërinë Ekma Albania, e cila administron tregun agro-ushqimor të shumicës në hyrje të autostradës Tiranë-Durrës. Gjykata e ka cilësuar të drejtë dhe të mbështetur në prova vendosjen e gjobës. Abuzimi vërehet në çmimet e qiras që janë disa herë më të larta se çmimet e aplikuara në këtë zonë, ndërkohë që tregtarët nuk kanë alternativa të tjera për të marrë mjedise me qira. Po ashtu norma e fitimit sipas raportit të autoritetit të konkurrencës është mjaft e lartë nga qirat që aplikohet. Tjetër abuzim është ai me çmimet e energjisë dhe ujit që u faturohet tregtarëve duke aplikuar tarifa shumë herë më të larta se ato të vendosura nga entet rregulluese. Kjo është një shkelje e hapur dhe rënd pasi çmimet e ujit dhe dritave nuk mund të ndryshohen nga palë të treta. Vjelja e gjobës do të bëhet pasi gjykata administrative e apelit të shqyrtojë kërkesën e autoritetit të konkurrencës për sigurimin e padisë. Dhe nëse kjo kërkesë rrëzohet, gjoba ekzekutohet me marrjen e vendimit përfundimtar po nga gjykata e apelit. Por për te ekzekutimit të gjobës, Komisioni i Konkurrencës kërkon që shoqëria pronare e tregut Ekma Albania të hartoj kontratat të reja qiraje me kushte të barabarta mes palëve. Nëse nuk zbatohet kjo pikë e vendimit, do të vazhdohet me gjoba të tjera periodike. Vendimi i konkurrencës liron tregtarët që operojnë nga tarifat e padrejta. Ndërkohë nga ana tjetër, autoritetet shtetërore duhet të vijnë në lëvizje për hapjen dhe licencimin e një tjetër tregu agro-ushqimor shumice në kryeqytet, me qëllim që situata monopol të marrë zgjidhje pasi të gjitha kostot përfundojnë në çmimet që paguajnë qytetarët për të blerë fruta perime. Ka nisur sot devijimi i qarkullimit në brendësi të qytetit të Tepelenës në aksin më të rëndësishëm në jug. Gjatë kohës që do të vazhdojnë punimet për bypassin e jugut, automjetet që përshkojnë në rrugën Tiranë-Tepelen-Gjirokastër do të devijojnë udhëtimin e tyre. Për detajet nga Tepelena na raporton Kristina Fidhi. Qarkullimi i automjeteve nga aksi kombëtar Tiranë-Gjirokastër është devijuar këtë të mërkurë në qendër të Tepelenës për shkak të punimeve për bypassin e jugut. Aksin, siç e kemi thënë, në anën veriore tek Alaja, në zemrën e qytetit dhe daljen te Anxhësia. Nuk do të ketë asnjë parkim në të gjithë perimetrin ku do të preket qarkullimi. Pjesa tjetër që na shqetëson më shumë është edhe një pjesa e lëvizjes së transportit të gjithë nxënësve që na vinë, sidomos në lagjen Kala, në lagjen Ferm dhe nga zona e njësisë administrative, qendër që përfshin zonën lindore. Ndërhyrjet rehabilituese për aksin nacional që kalon krah Tepelenës kanë sjellë probleme për banorët e të paktën 4 fshatrave që kalojnë këtë pasarelë çdo ditë. Një rrugë e shkurtër që i nxirrte ata në aksin nacional dhe i lidhte me Tepelenën tashmë është e bllokuar nga inertet. Fëmijët që përshkojnë këtë aks dhe urën çdo ditë detyrohen të kalojnë krah një shpati që derdh inerte. Kemi frikë se na bjen ndonjë ngurane lart, edhe kujdesemi e kalojmë anash. Kanë çuar një fugon tani në komunë. I merr te kura apo e përshkojnë? I merr ja mua aty na, i merr edhe i çon te Pelen. Nuk vonoj, shif tani vonoj, do vonojmë shumë. Kur të përfundoj bypassi i Tepelenës, do të lehtësoj qarkullimin në njërin prej nyjeve më të rëndësishme në vend. Aksi me përdorim maksimal, sidomos prej biznesit, pritet të lehtësoj qarkullimin, por ekspertët mendojnë se do të ndikojë edhe në ekonominë e zonës. Gjatë periudhës kur qarkullimi do të devijohet brenda Tepelenës, autoritetet kanë kërkuar që mjetet e mëdha të transportit të përdorin përkohësisht aksa alternative. Miliona lek janë investuar në një ujësillës që do ndërtohet në fshatrat e Bulqizës, por ujë në Çezma nuk ka. Faza e dytë e punimeve nuk ka nisur dhe banorët duhet të jetojnë edhe mes dëmeve që ka shkaktuar puna për fazën e parë në rrugët e fshatrave. Me banorët bisedoi Dëfrim Karaj.
Ndërprerja e punimeve për ujësjellësinë e ri ka lënë pa ujë 6 fshatra të njësisë administrative Gjoricë në Bulqiz. Projekti ndërtimit të këtij ujësjellësi ka nisur që në vitin 2015 me një financim të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Punimet nuk përfunduan më që pas përfundimit të fazës së parë që kishte të bënte me shtrirjen e tubacionit kryesor. Faza e dytë, ajo pas së cilës uji duhet të shkonte në çezma, pra shtrirja e rrjetit shpërndarës të tubacioneve të këtyre 6 fshatrave nuk është financuar ende, edhe pse kanë kaluar 4 vjet. Burime nga Bashkia e Bulqizës bëjnë me dije se fondi të cilin po e presin është 185 milion lek. Banorët jo vetëm që nuk kanë ujë në çezma, por vuajnë edhe pasojat e dëmtimit të rrugës nga faza e parë e punimeve. Keni ujë të pishëm në shtëpi? Jo. Kjo është një ujësjellës që ka 5 vjet. Na thonë do vjen sot, do vjen nesër. Që është inauguruar njerë kjo në ka thiraj shkëlqim cani në Gjoricë, u boj inaugurimi, ujë s'ka. Jemi me shpresa, nartë, faleminderit, se prap. Ka thënë dhe bim ujë, do e provojë janë. Me qështu me pusa me klanja me ujnjët këshi. Ujë të strejnë së në ka. Zambish është një fshat i Rogozhinës, vetëm pak kilometra e largë rrugës nacionale, por në brëndësi të tij sheh panoramën më të trisht të viteve të fundit. Braktisja e fshatit nga të rinjt i ka boshatisur shtëpitë dhe kalon vetëm të moshuarit. Në fshatin Zambish ishte Bledar Koreshi. Zambishi është një fshat vetëm 15 kilometër larg rrugës nacionale Rogozhin-Kavaj. Ky fshat që me reformën territoriale i kaloi Rogozhinës është braktisur për shkak të emigracionit. Nga 160 familje që jetonin dikur, sot kanë mbetur më pak se gjysma. Shkurt, asë lloj aktiviteti s'ka këtu. Ikëm, mos e vi nga rruga herë. Paguaj taksat në këtë për gjelbrim, për plena, për ndryqim, nuk e di. Edhe këtu të moshuarit jetojnë vetëm, por në një fshat ku mungon shërbimi shëndetësor, braktisja ndihet më shumë tek mosha e tretë. Qendra shëndetësore u mbyll sepse ishte shkatëruar dhe një numër telefoni dhe një njoftim se shërbimet e infermierisë ofrohen në shtëpi si të jenë punë hidrauliku është e vetmja shenjë e shëndetësisë falas në fshat. Asgjë nuk ka. Asgjë nuk ka. Tu mungojnë të gjitha. Nuk ka absolutisht asë investim, asë shërbim. Na jetoj si mos jetë. 3 kadhe i kemi që punojmë me bil. Këtu deri këtu ka shku punë që të punosh me bil. Se nuk ka shit prodhimet që kaloj. Është braktisur fshati? O braktis. E vetmja mundësi për të jetuar këtu është buqësia, por në një fshat ku prej 10 vjetësh nuk dëgjohet më një e qarë foshnjëje, tokat nuk ka më kush t'i punojë. Në Durrës janë ndërtuar disa shkolla të reja, por prindërit e nxënësve që bëjnë mësim aty kanë shprehur shqetësimin për nivelin e sigurisë. Jo vetëm se shkollat nuk kanë përfunduar ende dhe nxënësit duhet të kalojnë mes materialeve ndërtimore, por edhe se ato nuk janë të rrethuara, ndërsa ndodhen në zona me shumë trafik. Ndjekim Vali Qurfyçin. Ndërtimi i godinave të reja shkollore në Bashkinë e Durrësit po bëhet në bazë të modeleve të Bashkimit Evropian, por kjo lë të pa adresuar një çështje të rëndësishme siç është siguria e nxënësve, pa përjashtuar edhe ndotjen e ajrit. Kjo është shkolla 9-vjeçare Marie Kaculini, e cila u ndërtua nga e para me fondet të qeverisë dhe bashkisë, por i mungon rrethimi dhe ndodhet fare pranë stacionit autobusit urban Tunazës, në një nga kryqëzimet me trafik të rënduar mjetesh dhe këmbësorësh. Edhe në lidhje me stacionin është bashkëbiseduar edhe me përfaqësuesit e bashkisë dhe na kanë premtuar që në një ditë më pas, domethënë më pas, në kohë, do të bëhet edhe rrethimi, do të hiqet edhe stacioni i autobusit. 930 nxënësit e shkollës janë zhvendosur në godinën e re, e cila nuk ka përfunduar ende plotësisht. Kjo pasi një nga shkollat e mesme pritëse të qytetit ku ata zhvilluan procesin mësimor, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Veçanërisht obori i shkollës është krejt i papërshtatshëm dhe jo funksional, i mbuluar me pllaka të mëdha betoni dhe hapësira dheu mes tyre. Është problem se për shembull jashtë se brenda janë mirë kushtet, po jashtë nuk ka është vetëm beton dhe më mirë duhet jetë ndonjë stres kështu jashtë, se mund vritesh. Duke ju referuar ligjit dhe modeleve të Bashkimit Evropian, ku aspirojmë të integrohemi, hapja e shkollave ndaj komunitetit është kthyer në vizion të pushtetit vendor. Por a nuk janë rreziqet që kanosen më të larta se përfitimet nga ndërtimi i një shkolle pa rrethim në një zonë me grumbullim të tepruar njerëzish?
Top Channel publikoi një javë më parë përgjigjen e autoritetit të dosjeve ku thuaj se në institucionet shtetërore kishte 30 persona me dosje në ish sigurimin e shtetit. Mes tyre edhe një person me inicialet LK, i cili pasi u shqyrtua në autoritet mbi bazën e ankimimit të subjektit të verifikuar, është vendosur ndryshimi i tij. LK është diplomati Lesh Kola, i cili kontaktoi Top Channel dhe përmes një interviste tregon një mori me problematika krijuar nga vendimi i prillit 2018, kur autoriteti e shpalli si një person me dosje. Në kohën që ata i referohen që unë kam filluar bashkëpunimin, unë kam qenë në shërbim prap diplomatik jashtë shtetit dhe s'kam qenë fare në Shqipëri. 3 muaj më vonë autoriteti dosjeve pranon se kishte gabuar. Vendimi i 18 qershorit 2018-s i marrë nga e njëjta trup, nga të njëjtat antar, thekson që Lesh Kola nuk figuron në dokumentat e ish sigurimit shtetit. E njëjti trup në prill merr një vendim që figuron, në qershor nuk figuron. Pikërisht ky gabim përpaksa nuk i kushtoi diplomatit Kola edhe vendin e punës. Me herë sapo u njoftova nga Ministria e Jashtëm për fillimin e procedurave administrative mbas ligjit shërbimit të jashtëm që do thotë largimi nga ai shërbim. Kam shfrytzuar të drejtën time për t'u ankimuar në autoritetin e dosjeve. Kam paraqitur rezervat e mia dhe kundërshtimin tim hapur ndaj atij vendimi. Unë kam qenë i kontrolluar që në 97-ën kur kam kandiduar për deputet dhe Komisioni Mezini ka dhënë një vendim për pasërtin e figurës time. Lesh Kola tregon se çfarë përjetoi kur mori vesh vendimin e 24 prillit 2018 të autoritetit se ai kishte dosje. Janë streset e menjëhershme, janë përballja me akuza të rreme, me shpifje, janë probleme shtetësore që më ka sjellë mua ky vend. Është dëmi që i ka shkaktuar imazhit tim, personalitetit tim, figurës time, statusit tim në vite si diplomat karriere. Tashmë betejë e Lesh Kolës për të pastruar emrin e tij nga një gabim i autoritetit të dosjeve vijon në gjykatën administrative pas një padije dorëzuar prej tij. Presidenti i tha që deklaroi se nëse këtë vit nuk arrihet një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, mund të hyjmë në një zonë të rrezikshme të raporteve që mund të destabilizojnë gjithë rajonin. Një raport i hartuar nga Instituti Kërkimor për Çështje Evropiane dhe të Zhvillimit nxjerr në pas se 30% e qytetarëve të Kosovës mbështet korrigjimin e kufirit mes Kosovës dhe Serbisë në këmbim të njohjes dhe antarësimit në OKB. Në një konferencë të titulluar Zëri i popullit rreth finales së madhe mes Kosovës e Serbisë, u tha se 62% e qytetarëve mbështesin vazhdimin e bisedimeve me Serbinë, po 62% e qytetarëve të Kosovës mendojnë se Lugina e Preshevës duhet të bashkohet me Kosovën, ndërsa rreth 84% thonë se veriu i Kosovës nuk duhet të bashkohet me Serbinë. Opinionet e qytetarëve, sipas presidentit Hashim Thaçi, përshtaten më së miri me vlerësimet e tij politike. Që nëse këtë vit nuk do të bëjmë marrëveshje ligjërisht detyruese në mes Kosovës dhe Serbisë, do të hyjmë në një zonë të rrezikshme të këtyre raporteve, që mund të destabilizojnë gjithë rajonin. Por për kryetarin e vetvendosis Albin Kurti, kufijtë e Kosovës nuk mund t'i falë askush. As dëshmorët ndërvarre, po u ngritën, nuk kanë drejt falin tokë Kosovës. Autoritetet në Serbi thonë se propozimi zyrtar i Beogradit për zgjidhjen e çështjes së Kosovës është një kufi mes serbëve dhe shqiptarëve, ndërsa presidenti Thaçi mbështet korrigjimin e kufirit. Këto ide kanë nxitur reagime të panumërta në Kosovë dhe jashtë saj. Këto janë orët e fundit të asaj që u quajt Shteti Islamik, Daesh apo ISIS, siç njihet rëndom, përbëhet tani nga një grup i vogël njerëzish, të cilët janë të rrethuar në një territor jo më shumë se gjysmë kilometri katror Siri. 5 vite më parë, organizata terroriste kishte nën zotërim 88.000 kilometra katror mes Irakut dhe Sirisë. Kamionët kanë nisur të evakuojnë njerëzit nga zona e fundit në Siri që është ende në duart e Shtetit Islamik. Gazetarët në vijën e frontit kanë parë të paktën 10 automjetet largohen nga fshati Baghuz në afërsi të kufirit me Irakun. Një zëdhënës i Aleancës së Forcave Demokratike Siriane nga SBA, luftëtarët e të cilës kanë rrethuar zonën, tha se makinat mbanin civil. Të martën OKB shpreu shqetësim për fatin e rreth 200 familjeve që raportohet se janë bllokuar në Baghuz. Ata sipas OKB-s janë penguar nga ISIS të largohen dhe janë nënshtruar bombardimeve intensive të forcave të koalicionit të udhëhequr nga SBA.
dhe atyre demokratike siriane. 5 vite më parë, shteti islamik kontrollonte rreth 88.000 km2 territore, që shtrieshin nga Siria perëndimore deri në Irakun lindor. Ai kishte shpallur krijimin e kalifatit, duke imponuar sundimin e tij brutal mbi pothuajse 8 milion njerëz, e duke gjeneruar miliarde dollar nga nafta, shantazhet, grabitjet dhe rrëmbimet. Tani vlerësohet se rreth 300 militant janë të rrethuar brenda një zone prej jo më shumë se gjysmë kilometri katror tokë. Greqia ka nxjerrë në shitje pasaportat e saj me 250.000 euro investim në pasuri të paluajtshme në këtë vend, fiton një pasaport të Bashkimit Evropian. Kjo është bërë për vizën e artë për shumë turq, kinez dhe rus. Nëse ëndronit jetoni në Greqi apo BE, tani e keni një zgjedhje, madje një reklam për qytetarët nga jashtë BE-s qëndron e vendosur direkt para parlamentit në Athinë. Ftesës janë përgjigjur me kënaqësi shumë kinezë, rus apo turq. Kush investon në Greqi 250.000 euro pasurit paluajtshme, fiton edhe një pasaport të BE-s. Më lirë se kaq, pasaporta e Unionit nuk mund të gjendet askund tjetër. Zyrtarisht thuhet se çështja nuk është kaq e thjeshtë. Sipas zyrtarëve, ka kontrolle të repta që ndërmerren nga ambasadat dhe bankat për prejardhjen e parave dhe kurrikulumin e njerëzve. Ka raste në të cilat verifikimi zgjat 2 vjet. Megjithatë, biznesi me vizat e arta është në shpërthim e sipër. Kërkesa rritet vazhdimisht dhe në këtë mes fitojnë edhe agjensitë imobiliare. Punonjësit e tyre presin shumë të interesuar dhe thonë se në të vërtet klientët nuk interesohen shumë për shtëpinë. Ata thjesht duan të investojnë 250.000 euro, sepse kjo u mjafton për të siguruar lëvizjen e lirë në BE. Në fakt, kinezët lejohen të nxjerrin vetëm 50.000 euro për person nga vendi, por gjithnjë gjendet rrugë për të shmangur rregullat. Vitin e kaluar janë lëshuar afro 10 pasaporta, duke sjellë mbi 1 miliard euro markat greke, por nuk janë vetëm interesuar. Edhe rusët apo turqit joshen jo pak për të investuar në programin e vizës së artë, e në kontekstin e shitjes së pasaportave nuk mungojnë akuzat për korrupsion, pastrim parash, evazion fiskal dhe largim kapitali. Megjithatë, ky lloj biznesi në shumë vende anëtare të BE-s është kthyer në një burim të suksesshëm të ardhurash. Skulptori Agim Rada është duke punuar bustin e erojit tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Busti do të vendoset në sheshin qendror të Budapestit përballë bustit të erojit hungarez Janosh Hunjadi. Statuja e herojit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu do të vendoset në parkun qendror të Budapestit. Skulptori Agim Rada ka nisur punën në qendrën e realizimit të veprave të artit për realizimin e monumentit të Skënderbeut. Jam shumë i lumtur që durarti Agim Rada ka marrë përsipër të riprodhoj bustin e Skënderbeut për ta vendosur në Budapest. Është një mënyrë se si ne mbajmë një premtim ndaj miqve tanë në Bashkinë e Budapestit që për të promovuar këtë miqësi të lashme midis Skënderbeut dhe Janosh Hunjadit kanë përcaktuar një shesh dhe presin nga pala jon që ne të çojmë një bust. Kështu që nuk mund mendoja një skuadër më të mirë se Agim Rada dhe duarartët e tij, edhe unë besoj që në pranverën do të jemi gati për ta çuar në Budapest, për të mbajtur fjalën, por sigurisht edhe për të çuar në fund një amanet nga të parët tanë për ta përkujtuar këtë lidhje dhe këtë aleancë shumë vjeçare. Velia i ftoi të tjerë skulptorë në vend që të bashkëpunojnë me Bashkinë e Tiranës për të zbukuruar qytetin me vepra të tjera arti. Që ne si bashki jemi të përkushtuar që edhe ne, edhe pse nuk është në varësinë e bashkisë, ta subvencionojmë këtë qendër. Ndonjëherë ne fascinohemi nga të huajt, kemi një lloj ksenofilie, na habisin vetëm gjërat që bëjnë të huajt, ndërkohë që ne zbulojmë që art, talent, pasion kemi këtu brenda. Mjafton vetëm ta promovojmë edhe të trajtojmë me të njëjtin respekt, në mos më shumë, artistët tanë siç respektojmë artistët e huaj.